I tërë inventari u demolua. Karige e banka u thyen, derisa raftet me dosje këpuc e lodra u përmbysën. Në këtë gjendje u gjetë të hënën në mëngjes klasa e parashkollores në shkollën Idris Zeferi në Kaqanik. E dyshimet e para bien mbi tre nxënës që vijojnë mësimet këtu. Kjo ka ndodhur gjatë vikendit, aludojmë tek e shtunja, në mesnat, dikur nga ora 23, kemi persona që dyshohen se kanë qenë edhe thuhet se janë nxënës së shkollës, mirë po asnjëherë nuk kemi diçka konkrete. Sipas drejtoreshës, dëmtuesit këtu nuk u futen përmes derës. Ne nuk kemi roje, normal edhe rrethoja, mungesa e rrethojës e vënë veten. Personat që kanë kryer këtë akt kanë hyrë nga drejtori, kjo është konstatuar edhe nga policia. Në këtë gjendje udhëhecit e shkollës duhet të mendojnë si t'i rehatojnë të vegjëlit që momentalisht kanë mbetur pa ambient për të zhvilluar orët. Ne do t'improvizojmë patjetër në nxënësat, nuk do t'i lëmë pa proces mësimor. Në polici i thanë televizionit se dyshimet e para janë se vepra është kryer nga nxënës problematik të shkollës. Sipas majorit, Mehmet Alia, të njëjtë nesër do të intervistohen nga policia në praninë të punonjësve të qendrës për punë sociale.